Si është bërë përzgjedhja e drejtuesve të sektorëve, drejtuesve të ndërmarrjeve komunale, drejtorëve të shkollave mbi bazën e profesionalizmit apo përkatësisë partijake? Është bërë mbi bazë edhe të profesionalizmit, por edhe të përvojës të cilën e kanë. Në Gostivashëm ndërmarrja komunale udhëhiqet nga një grua që është pak jo tipike për tek ne, mirë po është një profesioniste e cila punon mbi 15 vite në ndërmarrje dhe tani udhëheq me shumë sukses. Edhe në shkollat kemi bërë përzgjedhjen më të mirë të njerëzve të cilët kanë përvojë, të cilët le të themi janë të kapshëm për kolektivin me të vetmin qëllim që ato institucione të kenë mbarvajtje të suksesshme, qofshin ato arsimore, qofshin këto ndërmarrjet me të cilët janë të themeluara nga ana e komunës Gostivarit. Por këta drejtues janë antarë të aleancës për shqiptarët krahu i Taravar. Disa janë antarë, disa nuk janë as pak antarë të partisë. Pra e keni tekaluar vetveten në kuptimin partijak dhe jeni përcaktuar për njerëz profesionistë që nuk janë pjesë e taborit tuaj partijak. Mendoj që është koha që standardet të ngriten pak dhe të gjithë të mendojmë mbi gjitha për atë se si mund të bëhet një punë në mënyrën më të mirë dhe besoj që kjo do të inkurajoj shumë njerëz që të veprojnë në të njëjtën mënyrë, sepse gjithë ajo që ndodhen rreth nesh, ajo është realiteti me të cilën jetojmë çdo ditë. Rreth nesh e shohim që kemi një migrim masiv, kemi një, le ta themi, dëshpërim kështu kolektiv dhe besoj që ne të gjithë duhet të japim kontribut, por ndonjëherë edhe me disa vepra t'i quajmë më të minore, më të vogla, me të vetmin qëllim që ta dërgojmë mesazhin se edhe këtu mund të punët të ecin ndryshe. Drejtorët e shkollave fillore i keni ndruar pa u përfunduar mandati apo nuk i keni prekur? Jo, nuk ka ndodhur të ndrohet ndonjë direktor pa i mbaruar mandati, domethënë të gjithë ata të cilët kanë mandat kanë përfunduar mandatet e tyre. Normalisht kur ka ardhur koha që të kemi ndonjë freskim në ato institucione të caktuara, atëherë kemi bërë të njëjtën.